Në kuadër të operacionit policor të koduar në Onët 8, policia ka zbuluar 3 ambientet përshtatura për kultivimin e bimëve narkotike me dhampa në fshatin Boriqimall. Gjatë operacionit u arrestua shtetasi Kolnarka i 35 vjeç, ndërsa u shpall në kërkim një 36 vjeçar. Në njoftimin e saj për shtyp, policia bën me dije se në vijim të planit masave për evidentimin dhe goditjen e kultivimit të bimëve narkotike në ambientet mbyllura, bazuar dhe në informacionet e siguruara në rrugë operative, strukturat e specializuara të drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës në bashkëpunim me Komisariatin e Malësisë së Madhe dhe të mbështetura nga forcat shqiponja, kanë ushtruar kontrolle intensive në ambientet mbyllura, me qëllim konstatimin dhe goditjen e rasteve të kultivimit të bimëve narkotike me anë të llampave, tharjen dhe përpunimin e tyre. Si rezultat u organizua dhe finalizua ky operacion që çoi në pranga 35 vjeçarin banues në Bratosh dhe shpalljen në kërkim të 36 vjeçarit banues në Vrak. Gjithashtu gjatë këtij operacioni janë ndaluar edhe 4 shtetas të tjerë, një 27 vjeçar, një 24 vjeçar, një 63 vjeçar dhe një 58 vjeçar, ndërsa është proceduar penalisht edhe një 57 vjeçar punonjës Joshe për veprën penale të shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim. Gjatë operacionit, shërbimet e policisë zbuluan 3 ambiente, një banesë dhe 2 stalla në fshatin Boriqimall që ishin përshtatur për kultivimin dhe tharjen e bimëve narkotike. Nga kontrollet në këto ambiente u gjetën dhe sekuestruan 771 bimë të dyshuara kanabis, 6 kg 250 gram material bimor i dyshuar kanabis, 195 lampa, 21 aspirator, 20 filtra ajri që shërbenin për kultivimin e tyre. Vijon puna nga ana e policisë për kapjen e 36 vjeçarit në kërkim dhe dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie, ndërsa dosja hetimore i ka kaluar prokurorisë së Shkodrës për veprimet mëtejshme.